vojokushit ose heroizmi vojokushit i cili si djaltrim i hovi bombën në një tanku apo autoblinde italiane, çlirje ka akti edhe heroizmi vojokushit me këto vojokushat që ka Ilir Meta, këto Ilir vojokushat e Ilir Metës, për çe do t'i përdori ai? Për të vrarë Spakun, do shkoj të bëjmë atentat në Spak. Çfarë i ka? Ai tregon që ai nuk është në rregull edhe nga ana psikike. Ai është jashtë kontrollit psikik. Ai duhet urgjent të merret, të qohet përpara një ekipi specialist psikiatër për të parë se çdo gjë mund të pritet prej tij. Ja them këtu me plot gojën. Zoti Reso, kur ju thoni çdo gjë mund të pritet ti, sulmet që janë shtuar ndaj Altin Dumanit, ka frikë nga drejtësia Ilir Meta, si e shikoni ju? Po këtë shiko, të njëjtën gjë, këto janë bërë një kort tani. Tër ato televizionet e Saliut, në radhë të parë ai Peka, edhe ky nga ana tjetër Ilir Meta, me ato pikërisht dha ai me ato televizionet që i subvencionon. Këte punë kanë ato gjithë ditë, mi janë sulur Dumani, me ca plëvalliqe, ka takuar Dumani Mak Konigali. Në u bëm Mak Konigali të ashtë si puna ati, si kur Mak Konigali s'ka pas pun tjetër, po vetëm është marrë me pun të Shqipërisë. Ore, Mak Konigali është implikuar në një qeshtë, e u gjyku në Amerikë, puna e Mak Konigalit ka mbaruar. Këto makonigalet që përtonin këto janë për të justifikuar edhe ato dit që të vazhdojnë akoma ca dit që këta të rinë jashtë, ose këtyre të mos i meret akoma pasuria. Kjo është qëllimi tyre që përdorin makonigalin edhe sulmojnë Dumanin, për shiko me qëfar gjerash banale. Ta zëmti Erman që... Nësa duket kemi një problem në Skype, sa ta regulojmë, ka një moment që ka një problem në Skype, jemi duke folur me Bardy Lëreson, një nga themelues të Partisë Demokratike, gjithashtu profesor, i cili tashmë jeton në Amerikë, i cili ndjek hapasapi zhvillimet e ngjarjet më të fundit, po diskutonin për çështjen e shpallës së dy kandidaturave, Fredi Bellerit dhe Piro Dhimës si eurodeputet të Greqisë. Gjithashtu po flisim për Ilir Metën, akuzat e Ilir Metës, deklaratat që bënde në opinion, gjithashtu jo vetëm deklaratat, por dhe ato qëfar ndodhin dhe qëfar qëndrim e shmanë Ilir Meta ka shi Spakut në anën tjetë deklaratën e vetë që ka thënë partia Iliris ka 300.000 vojokusha. Po, zotë Reso? Vojokushin, si... Unë nuk e kuptoj se pse ka gjetë për model Ilir Meta. Vojokushi ka qenë një partizan të rim, një hero, bilim është dhe me të vërtet një nga luftëtarët që në ditë të para bërë një akt heroikë, hypim bi autoblindë mes Tiranës me autoblindën italiane, i hodhi granatën edhe e shpërtheu. Sigurisht, vojokushat që ka Ilir Meta nuk e di se qëfar plan e shkan. Neve praktikisht armik të jashtën dhe i ta praktikisht nuk kemi. Vec në qovë se do të quajmë armik ose agent të armikve të jashtën Spakun. Se Spakun me gjithë drejtojnë Amerikanët, vetëm a i mund të quajtë anisi. Zotë Reso,